Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit të mbështrim. Si sot 25 vjet më parë, u shem busti i diktatorit Hoxha. Për diskutuar lidhjes me këtë, un kam të ftuar zotin Fatmir Koçi, i cili është protagonist i ndryshimeve të viteve 90. Zotë Koçi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët në studio emisionit të mbështrim. Faleminderit për ftesën. Si mbani mend 25 vite më parë atë ngjarje, 20 shkurtit? Një meqët në të një. Mbajmë mund, nuk është problemi e mbajmë mund. Ajo është një gjarë ngulitur në memorin apo njëtën time dhe është gjë pandarë. Pa marësi se nuk e kujtoj në gjitha ditët e vitit, por ka momente në bisedet tavolinash apo në ambjendet ndryshme ku kujtohet. Nërsa kur vjen data 20 shkurt, pastaj aty shpalosit brënda me shpalosit një emocion tjetër, një mjep diçka tjetër, më rikthen atë ditë. Sot jeni emocionuar, me fjallë? Normalisht jam emocionuar, sepse thash më rikthen atë ngjarje, në atë ditë, në cila është një nga ditët, apo ngjarja kulmore e shqiptarve. Jo vetëm e imja personalisht, unë kam pasur fatin që ta ideoj, apo ta udhëheqja të demonstrat, por kam pasur edhe fatin që të plagosim një fat që nuk do të dëshëronte më njëri, por nga një herë them më mirë që e psova unë se sa dikush tjetër, sepse do ndihesha shumë keq nëse do ishe dikush tjetër i plagosur apo i vrarë në atë ditë. Nëse mund të ishe shumë e madhe. Disa momente të saj ditë, ndoshta për ata që nuk e dinë, vetëm po ju shohin për herë të parë. Atëherë ngjarja ka filluar me 19 në darë, kur Bashkimi Sindikatëve të Pavarur, një organizatë sapo krijuar, duke qenë se kishte filluar greva e studentëve, morëm vendim që të bashkangjitemi kësaj greve dhe ta mbështesim. Theksoj se është e vetmi organizat, shoqat, apo edhe partisët, në atë kohë e cila e ka mbështetur publikisht grevën e studentëve, dhe që ka bërë thirrje të hapur. Atë natë është vendosur që të bashkangjitemi kësaj greve dhe është bërë një thirrje në televizionin shqiptar, në gjithë popullit Tiranës, për të gjendur me 20 shkurt në sheshin studenti, qytetit studenti. Kjo deklaratë është bërë në orën 8 të lajmit e orës 8 dhe në orën 10 është përgjinishtruar përsëri nga televizioni shqiptar, duke e quajtur një tubim të palishëm. Mbaj mend atë natë që bashkë me kryetarin e sindikatit zotin Gzim Shima diskutuam se çdo bëhet të nesërmen, pasi nuk ishim as vetë sigurt për numrin e njerëzve të cilin do vinin. Në 20 shkurt në mëngjes jemi takuar dhe jemi ngjitur në qytet studentit, por çuditërisht masa e njerëzve ishte e konsiderueshme deri në atë moment. Pastaj masa filloi dhe vinte duke u shtuar, duke u bërë, sa arriti një shifër pa frikë them dhe pa shtuar asgjë, në një shifër rreth 100.000 njerëz. Dhe në këto momente ishte momenti që ne nuk kishim organizuar, apo nuk kishim bërë ndonjë gjë konkrete të si çfarë do bëjmë. Por vetëm u krijua një te godina përball në katë katërt, një dhomë dhe në një balkon u vu një qendër zëri dhe aty gjithkush filloi të fliste, pra një podium i improvisuar. Po pa protokoll, pa gjë, çdo njeri vinte, fliste, atë që ndjente, dhe mbaj mend që në ato momente kur filloi dhe agravohej gjendja, filluan sharjet shumë më tepër, kaluan ato të saqet. Atëherë policia erdhi dhe kërkoi ta mbyllte. Ilija Terpini ishte ai që xhironte të gjithë këtë me kamerën e tij dhe policia kërkoi të mbyllej kjo
të bim themi. Të bim të aquem. Po, kjo tribund mos funksionon të më më mirë. Atëherë në këto kushte, mas disa debateve me ta, një nga këta policit kanë zirë armën, edhe thotë unë do qëlloj, thotë në qëse ju nuk do e mbyllni. Ka qenë moment shumë i frikshëm, jo për të tregu trim tani, se nuk pyqa, nuk bëja, po i frikshëm sepse aty ishin njerëz, s'dije se si shkoda e punë. Kërkuan t'i meshin kamera një lijes dhe në këtë moment marë mikrofonin një nga ata forci dhe ka qenë aty Monda Bulgu me gjithë Marieta Larjen, dy aktoret. Me Mondën kisha pak misi më tepër, në duke e njohër, jap mikrofonin dhe them nxirri njerëzit në bulevard. Monda bëni thirrje dhe thot gra, vajza, motra, kujtun, para presidentit. Nëse nuk ka rëndësi shumë, e rëndësishme është që marë mikrofonin e them do dalim gjithë. Këto moment marë Ilian e gjithë kamera dhe zbresim poshtë. Aty ju e kam drejtuar rrugës Elbasanit për me dalë në bulevardin dëshmorët e kombit. Jemi fut të liceu dhe aty të liceu kemi gjetur policin e cila nuk nguroj për hirë të vërtetës për dorë dhe dhunën. Dhe të kryeministria ishte një gardë i ushtrisë, në cila nuk në lejoj që të vazhdojnë në rrugën për me dalë në bulevard. Kam pas një komunikim me atë komandantin e gardës, a i thotë nuk ju lejojnë, këtë kohë erdhën dhe qendë ujme me ngjyrë, na kanë gjujtë, ka përdor gaz lëtësielës. Por ajo që u kuptua në atë moment ishte sepse nuk po vini më njerës, që ditërisht nuk po vini më njerës. Dhe me thonë, nga liceu, ndërri të kryeministrija isha ajo rrugë, e mbushur me ajtë njerës arë, por nuk kishte më turmë. Qëfa kishte ndodhë? E kishte ndodhë që ata kishin vendosur një gardhë të kë liceu dhe njerëzit nuk i lenin më që të futeshin këtu, por po, dhe detyroheshin të zbrishin rrugën e Elbasanit poshtë. Në këtë kohë i them ati, ne do të vazhdojmë se kemi dalë për protest. Ai komandanti thot, jo, thot, edhe këtë moment i thot, toga armë bush, zjarë. Ma, masi që luan, normal, frika armës. Që luan najrës. Normalisht, najrës të nga kishin që t'i kishin majtë tyta drejta ta, nuk ishim sot këtu. Kushe disa do ishim vra. Dhe, në një moment masi u tërhoqim pak edhe, u vajtëm prapë, a i thot, këtu thot nuk kaloni, unë do qëlloj, thot, ashtë i do qëlloj, si më thonë, mi ju, thot, unë kam parlemër mu, dhe, po deshe, thot, që mos bëjmë, thot, dini anë nga i nima, dini në bulevard anë nga i nima, thot, edhe bënë që adoni. Në atë moment kam marrë dhe jam drejtu nga i nima, kam tërhesh njërësit të ndej, dhe kam dalë në bulevard. Në bulevard, përsëri kam parë që nga ura e madhe dhe deri nga komiteti qendror, ishin bosh, rrethuar me ushtarë, me tanke, pra ishin të mirë mbrojtur ata. Kam marrë rrugën për me dalë në shesh. I vetë me vend ku mund mblidhesh i njerëzit, ishte tashmë ishte sheshi, se s'kishte asgjë tjetër. Por pa e ditur dhe pa e imaginuar se çfarë do ndodhte më mbrapa. Nuk ka pasë asnjë lloj skenari. Kur kam arritur në shesh dhe kam hyrë sipër monumentit të Skënderbeut, kam parë që njerëzit që vinin nga rruga e Elbasanit dhe nga rrugët e tjera të Tiranës. Dhe kam parë një polici dhe një ushtri tepër të acaruar dhe të mirë rrethuar atë shesh, por mos me ndërhyrë njeri. Ky lloj ruajtje që i bënte ishte një ruajtje e lishme për ta, sepse në 17 shkurt të 91-shit, Ramiz Alia kishte ngritur atë dekretin e tij të famshëm për ruajtjen e monumenteve. Kështu që në një farë mënyrë legjitimonin edhe atë lloj dhune që përdornin. Nëse në këtë moment i them këtyre çunave që nuk kemi çfarë bëjmë këtu, do
aty ka lind ideja e pushtimit të monumentit. Ne kemi dalë aty në krahët bankës dhe aty pastaj ka filluar një përleshje ndërmjet nesh dhe policisë, një dhunë jo më verbale, po një dhunë fizike. Edhe aty janë përdorur qenë, janë përdorur në çdo gjë e mundshme, por ajo që të bjetë në sy ishte se dhe nga vetë protestuesit, nga ana jonë, fillun dhe u shkullën edhe plakat e mermerit, zdi se si janë shkullat, do me thonë me durë, pa asë i gjë, se ne si shim njësë për ratë punë. Mas disa përpjekësh dhe përleshesh me ta, arritëm që një grup, një 20-30 vetë, arritëm të hypnim mbi pjedestalin e diktatorit. E është momenti më kritik, pastaj sepse u pushtua, si me thonë ajo, aty ata u e gërsuan shumë të tepër. Kur ne hypëm aty, ata u afruan më afër asaj, u e gërsuan shumë të tepër. Kam hypur si për pjedestalit dhe kam shpalosur një flamur pa yll. Në është a kjo i bëri pak më acarus, ose më tegër. Ata dhe fillun qëllon edhe me armë, pastaj. Andaj ishte ndoshta edhe shnjestra atyre. Dhe ajo që është kryesorja, pastaj në momentin që ta gjujtën me armë, shqyrë zoti që si kanë ullë armët edhe shumë poshtë, po kam di që tek banga, tek Pallati i Kulturës, apo tek dritaret e muzeut, ka pas snajpera. Një helikopter ishte që na kontrollonte nga lartë. Nuk di se nga ka ardhe i plumb, po di që janë plagos edhe kam rënë nga ana andej. Pamarsi se janë plagos, ata përsëri kam nushtruar dhunë si për meje. Dhe në moment që mendun që vdiqa, nuk di se si, po më lanë, do më thonë. Shë momenti kur ata djem që ishin aty, më kanë ngritur në krah. Në momenti që jam ngritur në krah, njerëzit normal, sepse ishe një i vdekur tashmë në shesh, aty ka pas një revolt shumë më të madhe dhe edhe vetë këta nuk e parashikuan, si me thonë që turma do shpërthejte pastaj, nuk do kishte ma ezitim për të ashtu. Dhe i është momenti pastaj më kanë transportu në spital për të vdekur, normal. Falë miku tim të ndjerë Arjen Xhumari, i cili më ka njohur dhe më ka marrë. Dhe më ka shpëtuar jetën për qenë sot i gjallë. Kjo është i gjithë. U largova nga spitali? U largova nga spitali me idejën sepse nuk mundesha më të qëndroja aty për shumë arsye, po arsye kryesore e imja ishe se isha i bindur që do vinin të më arrestonin. Biles në librin e ti e tu si përgjithshëm i Shqipëris e përmend në librin e ti, ka bërë një libër rreth, nuk di, 400 faqe ishte, dhe e përmend faktin, edhe pse nuk jam gjetur në spital, apo që atë, normal, ata e dinin çdo gjë, pamërsi se mundoheshim të zhdukeshim, apo të hikshim, normal do të gjimonin, do të bonin. O, u largova, pa arritur policia për të në kapur, sepse ka qenë momenti kur ra monumenti dhe ata pasta e kishin mëndin të monumenti, nuk e kishin ke protagonistët, më mrapa bëhen ato fiksimet e personave, njërën edhe tjetërën. Si kujtoni protagonistët e tjerë, zote Merkoqë? Jo, të gjithë protagonistët e tjerë, unë e kujtoj me respektin më të madhë njërë. Dhe janë bërë emisione dokumentare, me një sa objektive janë? Nostalgji për atë që ata kanë bërë. Thash edhe njërë, mua më ka rënë barra më e madhe për të mbajtur këtë datë dhe kujtoj një moment kur kam kthy kokën, kur kam qenë te Hotel Dajti, shifsha në Etanin që futesh në Hotel Dajti dhe unë shkoja për në shesh. Cili ka qenë roli ti, Zotit Ceko? Zotit Ceka ishte ndrejtuesi Partisë Demokratike. Pamërsi se të dy kemi qenë në themelimin e saj, po. Shovin gjarët në Shqipëri. Por kur kam kthy kokën dhe kam parë atë mori njerëzish nga mrapa, sinqerisht kam ndier një përgjegjësi mjaft madhe në atë ditë. Shoh që gjatë këtyre viteve janë munduar të ta manipulojnë, ta bëjnë manipulimet kanë filluar herët diku nga
96-a na doli një nga Vlora që kishte bërë. Ai thoshte kam heq bullonat, te tjetër teori kishte ai. Dalim protagonista dush, do të thonë protagonistë cilët lexojnë se ç'shkruaj unë ose dikush tjetër që ka qenë vërtet protagonist aty dhe fillojnë pastaj ta manipulojnë, ta kujtojnë se e kanë për vete, por realisht 20 shkurti është data e cila nuk mund të manipulohet për të vetmen arsye. Nëse çdo datë tjetër mund ta manipulojnë sepse nuk ka dokumenta, nuk ka filmime, nuk ka fakte, nuk ka këtë, por e marrin thjesht në bisedat e njëri dhe tjetrit, dhe unë i thash ti më the, 20 shkurti është i filmuar, i biles ajo që është më kryesorja është se tek vdekja Kalit janë dy momente të filmit, ajo përleshja jonë që është bërë tek kryeministria dhe rënja, plagosja ime tek monumenti i diktatorit janë të futura bruto. Pra aty duket edhe nuk kanë se ku luajnë. Se po të ishte ndryshe e kishin manipuluar patjetër. Politika është munduar gjithmonë ta manipulojë 20 shkurtin. Nëse do ti rikthehesha kujtesës, do thosha se në 97-ën ka qenë opozita atëherë e atëshme Partia Socialiste e cila e ka përkujtuar 20 shkurtin bilesh tek fusha Liden. E mbaj mend edhe vendin se ku është, është përplasur dhe me policinë, më the thash. Po kështu e kujton vit për vit edhe Partia Demokratike 20 shkurtin, por e kujton pa protagonistët. Kjo është. A i shiftuar kësa herë për të marrë pjesë? Jo. Këtu nuk është problemi, unë nuk e shofë problemin thjesht tek një 20 shkurt si një dit për të thirur njerëzit, për të folur, apo për të kujtuar. Një parti e cila mohon vlerën, e cila nuk e një kontributin, unë nuk them se nuk mund të eci për para. 20 shkurti është për ditë. Por ajo që është e keqja, këta kujtohen vetëm ditën e 20 shkurtin për përfitime politike. Po ta vesh re, për shembull, në marrim thjesht Tiranë, nuk po futem qytetet e tjera sepse 20 shkurti vërtet ndodhin Tiranë, por është i gjithë Shqipërisë. Sepse mas e saj ngjarje 5 minuta më mrapa apo 10 minuta më mrapa është Durrësi që e ka hedhur shtatorin e diktatorit, Korça, po ashtu, Shkodra, të gjithë me radhë. Por, po të vesh re, për shembull, që në Tiranë jam vendosur shumë emra sheshesh të njerëzve me vlerë apo pa vlerë. Çuditërisht, 20 shkurti nuk ka asnjë lloj shenje në Tiranë të paktën. Në Shqipëri jo, po në Tiranë, në kryeqytet, 20 shkurti nuk ka asnjë shenjë dalluese. Nuk gjehet një shesh. Ka ndodhur qëllimisht kjo? E kjo është totalisht qëllimisht. Pse është qëllimisht? E pari është për të gjitha ngjarjet, çuditërisht për të gjitha ngjarjet në Shqipëri përfolet. Çka do thotë që dikush thotë e bëri Ramizalia, dikush thotë e bëri ky sigurimi shtetit, më the thash. Është e vetmja datë. E vetmja ngjarje të cilën e këtë e jap me kompetencë më të madhe dhe me sepse e kam udhëgjur vetë, kam bërë vetë. Është vetëm një ngjarje e cila nuk i ka dalë jashtë skenarit të Ramizalis. Nëse e gjithë është bërë me skenare, 20 shkurti është demonstrata e pamanipulueshme. Aty nuk ka qenë as Partia Demokratike, as Partia Socialiste, Partia e Punës. Ajo ka qenë një revolt popullore. Ajo që ka këtyre nuk i vjen për shtatë, është sepse atë ditë unë kam qenë protagonisti kryesor, duke qenë se rrjedh nga një familje intelektuale e persekutuar e vitit 45, jo 75. Unë nuk jam persekutuar si i shërbeva Enver Hoxhës dhe pastaj më persekutoi Enver Hoxha si që janë të tjerët. Persekutu në 45. Familja jemi i matë është burgos në 45, janar 45, nuk mund ta krahasojnë me këta të burgosme të tjerë. Kështu që kjo i ka rënë desh, sepse nuk e kanë pritur që këtë revolt ta bëjnë pikërisht ajo shtresë e përmbysur. Duke qenë se shtresa përmbysur, Zoti ja u dha
ta udhiste dhe mua më dha tema atje. Kështu që këta nuk e ka përdinë dot, nuk e pranojnë dot. Nëse do shofësh, është i vetmja datë e cila protagonistët e saj po ti marr shifi të filmuar, të bërë protagonistët e saj, jo vetëm unë, po edhe të tjerë, nuk janë asë një loj funksioni, për 25 vjetë nuk janë asë një loj funksioni shtetëror. Asë një për e tyre? Asë një. Absolutisht nuk e asë një. Do të mërkohë që ku ndryshon 20 shkurti i vitit 1991 me protestat e sotme? 20 shkurti i vitit 1991 me protestat e sotme ndryshon në faktin e thjesht, nëse do shohim filmimet e 20 shkurtit 91-shit dhe ato të sotshmet, fytyrat e njerëzve në atë kohë kanë qenë gjithë shpresë, të qeshur, të bërë, pavarësisht se ishin të uritur, nuk bënin, por ngjallnin shpresë, fytyrat e tyre ishin të qeshura, sepse prisnin një tarkë më të mirë. Sot protestat janë protestat të cilat thirren nga partitë politike, thirren për të treguar numrin se sa shumë do vinë apo sa, por që nuk ngjallen as i shpreske njerëzit, nuk i japin motiv njerëzve për të protestuar. Po ti shohësh protestat sot, protestat janë shumë të qeta, pa ekstaza, pa asgjë, dhe këto nuk kanë asgjë. S'kan. Nuk japin gjë, nuk japin motiv. Edhe protestën e 21 janarit, po ta marrësh, është një grup, nuk disa vetë, po themi edhe sigur 50 vetë, pjesa tjetër e protestuesve janë me durën xhepa, hecin, hikin, bëjnë. Pra nuk ka atë motivin, nuk ka motivin kryesor. Motivi kryesor duhet dish që protestuesin duhet dish ta ngasësh. Kur themun duhet dish ta pickosh që të bërtasi. Nëse ti ndel dhe proteston, na filloi lexo gazetën, podium nuk mundesh ta bësh atë protestusin për ta ngritur, për ta bërë. Kjo vjen edhe si pasoj e asaj që partitë politike kanë mohuar vlerat dhe nuk kanë më tepër i bashkangjitën postit. Pra, ata që shkojnë tek partia nuk shkojnë për të sakrifikuar, ata mlidhen për një interes të ngushtë tyren, jo për interesin e kombit. Për sa kohë në një parti apo në një organizat, qoftë edhe një shoqat, po nuk humbet ajo ndjenja e nacionalizmit, ndjenja kombëtare, nuk mund të ecësh përpara. Duhet të dhimbset ajo që ti e bën. Nëse ti gjen një gjë gati, normal ti të dhimbset ajo, nuk e bën dot. Nuk e ngren dot. Këto atribute nuk i ka Partia Demokratike ditë sotme. Absolutisht, unë nuk di një, dëgjoj, disi është puna, unë vërtet flasë sot për 20 shkurtin, por unë mund të them vetëm ka që leti marrin të gjithë filmimet e atyre viteve, të marrin gjithë protestat, sa herë kemi qënë edhe në opozit, dhe të shofin kush e ka udhequr turmën. Një gjohë, është shumë e kollajshme në dalësht e ti ke podiumi, e kuptohet dhe të bërtasësht, të lërasësht, të flasësht, ku du të marrë shkallimin, po që atë dush. Problemi është të amledhësh njëri, problemi është të drejtosh, ku du të atëqosh, me qa motivit du të atërasësht. Mungon motivit i të sotë? Mungon, nuk ka motiv. Unë nuk shofte e motiv. Motivi nuk është, ti thuash njërës e ti e i varfër, atë që da i është i varfër e di. Motivi është tjetër gjë. Motivi është artë në vete për ta stimuluar të turmën. Supozojmë ajo që duhet të themë, për shumë, nëse dhe shofim në 25 vjetë mitingje, në dhe shofim që vetëm Berisha e ka pasur artin e të ngritur i turmës. Të tjera se ka. Ka populizmën? Populizmën. Po, mitingu pa populizmën zbohet. Aja e ka pas, nuk punë themu që se ka. Të tjeret se ka. E keni fjallën për liderin aktual të opozitës? Liderin aktual i opozitës nuk e ka fare, absolutisht. Nuk ka, në gjenjë një miting që ka bërë dhe që ka pas entuziasm. A keni patur në eftes këtë fund për të bashkuar? Ja, në vjetë në 20 shkurt,
kemi qenë në një përkujtimore të dy, dhe pas e saj dite, absolutisht nuk kam pas e zi. Nuk kemi pas. Këtë vit që kam ftuar, apo ju kam ftuar dhe s'keni shkuar vetë? Këtë vit, më kam ftu, po nuk kam vajtë. Nuk kam vajtë, sepse nuk mund më të bëhem fasade e dikujt, nëse ti nuk më jep mundësin e afrimit dhe të për të dhënë kontributin tim, atëherë nëse unë vazhdoj ta jap siç e kam dhënë këtë kontribut 25 vjet rresht, e kam dhënë në mënyrë private, themi, individuale nëpërmjet shtypit, nëpërmjet artikujve apo nëpërmjet emisioneve televizive, do vazhdoj ta jap në këtë lloj forme ose në një formë tjetër të cilën do ta di unë se si do ta jap. Ndoshta partitë politike nuk mund ta bëjnë, atëherë do më lindi ose më ka lindur mua detyra të bëj një zeshkur tjetër. Pak për para se të fillonim bisedën në studio, unë po bëja një search lidhje me emrin tuaj në internet dhe më doli që kishte refuzuar edhe një dekorim nga ish presidenti Bamir Topi. Cili ka qenë arsyeja? Kur them që politika nuk ka asnjë lloj motivi për të bërë qoftë këtë dhe qoftë atë, e them me bindje të plotë, sepse nëse them që do bëhet një zeçkur, dua të bëj, do ta bëj, jo dua, po do ta bëj një zeçkur tjetër pikërisht për këtë arsye, sepse në 2010 presidenti Topi dekoroi disa njerëz të cilët nuk kishin asnjë lloj vlere. As nuk kishin fare aty, po unë me montime me njërën tjetrën siç bëshin punë tyre. Por çuditërisht nuk dolën gjatë këtyre viteve, po dolën në fund fare, dolën si njerëz, si protagonisti këtë. Dhe presidenti i asaj kohe, i nisur dhe nga motivet e tij personale për të krijuar partitë e tij dhe për të bërë elektorat, filloi të bënte dekorime të tilla. Mirë, po pati disa reagime, jo disa, por shumë reagime nga sidomos nga njerëzit që janë jashtë, të cilët i thonin që dakord i dekorove këta, ne si njohim, po pas kanë qenë, si më thon, por nuk e dekoruar atë që është kryesori, ai që na ka udhëhequr, ai që na ka bërë këtë dhe ai që është plagos atë ditë. Kështu që një vit më vonë u detyruar të më thrasi për të më dekoruar. Ka qenë një ceremoni zyrtar, trupi diplomatik, të ftuar, televizionet, mediat ka qenë. Dhe para se ta marrë dekoratën, i kam thënë që dakord, faleminderit, por për sa kohë ne si popull jemi nda me diktaturën dhe për sa kohë politika nuk ka kishte moralin qytetar, moralin ligjor, nuk kishte moral për të ndarë nga e shkuara, përsa ko në diktatori mban titullin heroi popullit, unë nuk mund ta pranoj këtë dekorat. Dhe kam refuzuar. Pra ka qenë një refuzim, po ka pas reagime. Reagimi ishte i presidentit në atë moment, po të shofësh fjalimin e mbajtur atë ditë, ai në atë fjalim thoshte Zoti Merkoçi, Zoti Merkoçi. Nuk e kuptoja, domethënë e gjitha mbitën mbi mua. Reagimi pati nga trupet diplomatik, cilët erdhëm takuan dhe po çuditërisht, këtu që duhet dal prap, çuditërisht politika nuk reagoi. Mediat ju bindën urdhit të presidentit, sepse nuk e dhanë, me gjithë se unë e kërkova ta përcjellë si mesazh, do me thonë, këtë gjë, nuk, deputetet, majmë deputetet të kraut, djath, nuk e mbështetën këtë lloj nisme të paktën që unë të bëra, dhe çuditërisht mas i viti dy vjetësh dolën me idenë që ne po dalim me një nisëm për dekriminalizimin, dekomendje për të hequr tituj, dekorata në një të njëtën kohë kur unë kisha bërë shumë më përpara. Po zakonisht kur vjen ide, edhe duhet i shtjellosh, nuk ditin ta bëjnë sepse normal kur nisesh për të bërë një gjë dhe për të përfituar personalisht do ta humbësh gjithçka pastaj, gjë që nuk u bë. Shoft tash që u bë një ligj ku nuk di sa do zbatohet apo si do zbatohet, sepse nuk e kam parë të zbardhur ta lexoj dhe të shoh aktet e tij nën ligjore se si do ta bëhet kjo
ky lloj në fakt backgroundi juaj është jurist o, do doja këndvështrimin tuaj në lidhje me reformën e shkupërfolën drejtësi jam njeriu i parë që e kam kërkuar reformën dhe këtë nuk është e them këtu në këtë studio apo e them për mburje por e them në bazë të dokumentacionit ka qenë shtatori i vitit 2012 kur un kam kërkuar ndryshimin e Këshillit të Lartë Drejtësisë dhe reformën drejtësi. Dhe një muaj më pas kam kërkuar ndryshimin e kushtetutës. Dhe për 3 vjet jam njeriu i cili kam shkruar ndoshta më shumë se gjithkush për reformën drejtësi. Unë kam kundështuar këtë reformë në takime, në tryeze, në tavolina që kam qënë, ku kam pasur mundësi të vete, se jo në gjitha tavolinat në thrasin, por ajo që është kërësoria të kjo reformë është që atë që unë e deklarova edhe para Ministrit Drejtësisë ku ishim në 10 orë të 2015-ës, ku ishin të gjithë prokurorë, gjyqtarë, avoketër, dhe kam kërkuar që me jep një bazën ligjore të kësa reformës. Për të bërë një reformë, duhet një bazë ligjore. Pra një reformë e stisur është për mua, është një reformë e cila bëhen ligje për të bashkangjitur kushtetutës. Ne kemi nevoj për ndryshimin kushtetutës, sepse duhet të pranojmë gjithë, nëse nuk e pranojmë atëre, ose jemi me opa, ose duhet të vazhdojmë të qëjmë Shqipërinë në kanal. Sistemi ka rënë. Përsa kohë ka rënë sistemi, ne nuk mund të vazhdojmë me arnime kushtetuese, ashtu si që kam deklaruar, që arnimet në kushtetut nuk sjellin asgjë tjetër, veç se hapin gropat zeza të vendit. Duke pasur gjithë të lloj ndikimi në shtyp, ja u kam hedhur dorezat reformatorëve, po t'i quajmë tash, ja di komisionin reformatorëve, u kam thënë që hajde dalim në një studio ku doni dhe ta diskutojmë. Nuk janë përgjigjur, por kryetari në zoti Xhafa ndërmjet një zëdhënësi të tij, nuk di, më kërkoi që ti dërgoja materialet të cilat unë i kundërshtoja, materialet të cilat unë nuk ja dërgova sepse i thash duhet të jem vetë ti mbroj atë që a them, jo t'ja u jap juve. Shof që kjo reformë, ashtu si që kam deklaruar dhe në shtyp, nuk do bëj asgjë më shumë, as më pak, por do instaloj diktaturën Shqipëri. Dhe këtë nuk e them, do t'a instaloj diktaturën sepse është Partia Socialiste në pushtet, dhe do bëj diktaturë. Jo, e kam thënë që kushdo që të vi pas kësa reforme, e ka hapin shumë të lirë për të kryuar një diktaturë të re. Mendojnë që po përkthehet një diktaturë dikushme? Është e pat diskutueshme që ne po kthehemi në diktaturë. Po kthehemi në diktaturë sepse ecim akoma me mentalitetin parti-shtet. Ecim akoma me atë mentalitetin që po tha partia ne duhet ta bëjmë. Po të marrim rastin e kushtetutës. Është njëkohësisht edhe faktori ndërkombëtar që po ka ngulë. Atëre, faktor ndërkombëtar për këmbgulin e kësaj nuk ka. Ai është ambasadore amerikane. Është thjesht një ndoshta vizita e zotit Kerry. Është thjesht një vizita e zotit Kerry. Nëse do të kalojmë pastaj ke vizita e zotit Kerry, të ta mbyll këtë dhe ta them edhe vizitën e zotit Kerry, por ajo që është kryesorja, nuk ka asnjë vend të botës dhe nuk ka shtet në botë. Nuk ka komunitet në botë, i cili të detyroj politikën e një vëndi, ose të detyroj një vënd, të bëj 60 ndryshime nenesh në kushtetut. 60 ndryshime nenesh në kushtetut janë bërje e një kushtetut e tre. Unë kam deklaruar dhe në shtyp, e kam thënë, kemi humbur 25 vjetë, humbim edhe 2 vjetë, formojmë një qeveri teknike, po jo qeveri teknike me politikanët, një qeveri teknike me teknicienë,
jo me politikanë, të cilët do vendosin piketat e këtij shteti, të cilët duhet vendosin pikës pari kushtetutën e këtij vendi dhe pastaj të vendosim mbi bazën e kushtetutës të vazhdojmë edhe të bëjmë ligjet e tjera. Nëse do vazhdojmë që të bëjmë ligj, pastaj ky ligj me që nuk i shko kushtetutës, ta ndryshojmë nenin kushtetutës se na lejon ne, nuk ka vend të përparuar, vetëm vendet diktatoriale e bëjnë. Pra ne themi jemi në diktaturë drejt diktaturës, sepse nuk ka vend përparuar të i cili mund të ndryshoj kushtetutën brenda NATO-s. Çka do thotë që ne me një grusht njerëzish të cilët sot quhen të korruptuar, të cilët quhen kokat e mafjave, të cilët quhen të lidhur me grupet kriminale, këta njerëz t'u japin të drejtën këtyre njerëzve për të ndryshuar kushtetutën. Në të njëjtën kohë që kushtetuta është e aprovuar me referendum. Vetëm referendumi popullor mund ta bëjë. Këta kanë shumë qejf ta përmendin për shembull Amerikën. Por asnjëherë nuk thonë që për një presin Amerikën në 10 vjet për ta ndryshuar. Jo më 69 kushtetutës, edhe një 20 janë ndryshuar deri tash, se 15 herë është ndryshuar. Që i thon 75. Të heqësh kompetencat e presidentit, shtosh kompetencat e këtij, të ngrish një institucion. Të heqësh një institucion dhe të dalësh pra ta shkelësh kushtetutën në këtë lloj forme, ajo që un them pastaj që me keqardhë them po kemi paçavurë, nuk kemi më kushtetutë. Vizita e Kerrit? Vizita e Kerrit ishte e lexueshme për atë që merret me politikën, për atë që e shef politikën dhe analizon politikën. Vizita e Kerrit për mua pati tre cilat i kam thënë publikisht dhe nuk ngurojt të them edhe këtu, nxori tre gjëra kryesore, pak të nga pikpamjet diplomatike, na tregoj që jemi shteti më me pa autoritet. Shka të thotë që dalja presidentit në aeroportin e Rinasit ishte një thyrje e rëndë protokollit të shtetit. Takimi me kryeministrin ishte një takim kaubojsësh, se mënyra e takimit ka të bëjë shumë. Dhe ajo që më bëri përshtypje pastaj ishte që tek opozita në tryezën ku do bëheshin bisedime, zoti Kerri fton zoti Mbasha dulet. Që në diplomaci është fletë shumë. Çfarë tregon? Tregon pra që ne jemi shtet pa vlerë. Jemi nënshtruar në çdo gjë. I nënshtrohemi çdo gjë. Ndërsa aktualisht zoti Kerri ka ardhur thjesht për një marrëveshje ndërmjet Shqipërisë dhe Amerikës për sjelljen e 2000 muaxhedinëve në Shqipëri. A Shqipëria kthehet në një vend dashje pa dashje, kthehet në një vend ku duhet patjetër do ta kthejmë në një vend ku të ketë konflikte, ku të ta quajmë një vend terrorist, ta bëjmë. Kjo ndodh edhe me gjykimet që po bëhen tani për sa i përket këtyre hoxhallarëve i keçu si keçu njerëzit në Siri apo si. Domethënë gjëra ordinare. Gjëra pa asnjë lloj vlere. Jemi kthyer në një vend që fuçi baroti. Tamam, po dalin ato fjalë që Shqipëria fuçi baroti, vërtet fuçi baroti tash, sepse nuk e di se çfarë garancie kanë që këta lloj njerëzish sillen këtu në Shqipëri dhe pse duhet sillen në Shqipëri. Për të kthyer tek tema, zoti Merkoçi, cilat janë recetat që jepni për politikën shqiptare, si për organizimin e viteve 90? Jo, kur u ngritëm në 90-ën, nuk tham do shkojmë në Europë. Na tham ta bëjmë Shqipërinë si Europë. Shqipëria nuk mund të bëhet si Europa për shumë arsye, por ajo që është se gjatë 25 viteve ekonomia shqiptare u shkatrua. Sot me bindjen e plotë them se Shqipëria po shitet në një mënyrë apo në një tjetër, po shitet. Dhënia me koncesione e të gjitha gjërave është gjëja më e keqe që po i ndodh këtij vendi.
Nuk është se dua të dal që jam kundër bashkëpunimit apo, por mënyra se si jam bërë. Prona shtetërore konsiderohet si pronë private, këtu pastaj ndodhin gjëra të tjera. Jemi në një vend ku askush sot nuk u di dhe nuk më mundet të më deklaroj se çfarë sistemi jemi. Unë dua ta di, mas 25 vjetësh. Në atë kohë ishim sistem socialist, ku prioritet kishte industria. Sot, që është e jemi? Jemi një shtetë demokratia në nocion abstrakt. Qfar? Kush është prioriteti jonë? Po të shofrës, del kryeministri, kryetari parlamentit, ndalin, inaugurojn call center. Ke call center jemi? Pra, punuam, luftum 25 vjetë për dal vëndi call centerve? Apo për dal ke fasonet? Që paguen njerëzit me 150.000 lek rogë të mujë? Kjo është Shqipëria. Me toka djerë. Nuk ka një plan strategjik për këtë vënd. Ashtu siç nuk ka edhe një plan strategjik për arenën ndërkombëtare, si do përfaqësohemi. Kush është politika jonë jashtme? Le të dali kush të doj. Çdo ministër jashtëm, që ka qenë dhe që është, dhe të hedhin tavolinë një platformë të politikës sonë të jashtme. Atëherë, unë them që ky shtet ka rënë, nuk funksionon më, nuk është e mundur më të funksionoj, nuk funksionon shteti duke dhunuar qytetarin tënd. Ta fusësh në burg, për energjinë elektrike nuk ka vënd botje në. Të fusësh në burg, pse u përplas me makinë, i ra shtyllës me makinë, nuk ka vënd botje të futë në burg. Duke pas profesionin e avokatit, shofë që dirat në të mdhaja. Dhe e kam deklaruar dhe e them, kemi kodet, jo më të këqia, se tu është më të këqia është pak. Mos përdori fjalë tjetër, janë kodet më bastarde që mund të kemi. Dhe këto kode ndryshohen po nga këta njerëz, të cilët tash janë akuzojnë njëri tjetër, nuk i akuzon populli. Ata vetë akuzohen. Nëse do të shofim, kur pozita ishte në opozit, dilte çdo seancë plenare, dhe tunte letra. Dhe thoshte, sa të vijë unë për shtet, ti do futesh në burg. Këto letra, me sa duket, kjo opozit, erdhin për shtet, dhe sot i thaë opozitës, dhe gjua, ato letra të ke aty ti. Të shimë, fillo të tunin ti. Dhe të njëtën skenar përbëjnë. Pra, po ato letra, po fillojnë të tunin të tjerët. So, unë nuk shofë në një politikë reale, është thjesht një rreth vicios. Brenda një rrethi vicios, të cilat surrollaten. 4 vjet ti, 4 vjet un apo 8 vjet ti, 8 vjet un. E kupton dhe këto letra që janë këtu, këto do të tunësh ti, të iki un do i marrësh ti, do i tunë un pastaj. Do të thonë kjo lloj, un nuk shoh asnjë lloj politike reale në Shqipëri. Thotë do hapim 300.000 mijë vene pune, por nuk ka thënë një herë të vetme. Por do ngre këtë uzinë. Si fut njerëzit në punë? Me çfarë? Kush është vizioni jot? Vjedhet banga e shtetit? Ha? S'nod asgjë. Vjedhet përsëri banga? Nuk nod asgjë. Vjedhet drejtori bankës? Ndërt bankës? S'ka autor. Për ditë ke vrasi, për ditë ke vjedhje. Edhe ai thotë, unë e kam vuj kamera policit këtu, se dhe të shofi ty, a ja dhe 5.000 lekë në ati policit, ja që dhe. Është skandal. Nuk ka vënd bot që të shofësh, të shteti, një gjo, policia është pasyre shtetit. Po të dalësh për shumë, supozojnë Muslim Shyr, atje gjenë 4 patrulla në mënyrë të përdiqme, me nga i blok në dorë. Sa ta ndalosh makinën ti, me rregullore në të gjithë botën mund ta ndalosh makinën, blesh i paqet cigaret, vish. Ha? Sa ta ndalosh, ti mund të jesh brenda me makinën nesër çfarë dush, ai e mosh bllokun. Më gjej një vend tjetër në Europë, se zot fal, nuk ka shqiptar më që s'ka dalë jashtë dhe i ka pa. Gjej një vend tjetër në Europë, që ty të del policia përpara e shef si fani spati policit. Pasqyra është e.
Ai, i mushet mendja atij. Dhe thot, do e kesh taksën kaq, i mushet mendja thot, do e kesh taksën kaq, do pagush këtë, do pagush këtë. Më jepni, më jep sot aktualisht, pas mbaj mend kur vazhduam që bëm grevën e përgjithshme në maj të 91-shit për rrëzimin e qeverisë së fundit komuniste. Pika kryesore ka qenë minimumi etik. Le të dali sot qeveria dhe të thotë sa është minimumi etik i shqiptarëve. Nuk ka vujtë këto taksa. Më jep minimumin etik. Sa është? Absolutisht nuk kanë asgjë. Në vend botës ndodh që ty të kapet, ti kapesh për një vjedhje, kapesh me drogë, kapesh me këtë dhe çuditërisht ty nuk të sekuestrohet absolutisht asgjë. Në sigurisht, gjitha këto i kene dhe nga profesioni... Po, normal që i kam nga profesioni, po i kam edhe nga profesioni, nga literatura, nga vëzhgime që bëj. Për shumë, po të shkosh në Greqiti. Po të kapen me drogë të ti sekuestrojnë gjitha. Pasurin, çdo me ditë më a i se si qyshte. A i të kapa me këtu, të baroj. Kurse këtu, akuzohet ministri, akuzohet kryeministri, akuzohet presidenti, akuzohen të gjithë. Po çuditërisht, këto akuza vërtet bëhen edhe, nështë të dikush thotë, po s'ke fakte, po që të trishtë se që mbinë ca vila, se kur thotë aji, del ambasadori Amerikane, thotë ca bërë ora ime, thotë nuk bërë makina, makina ime nuk bërë ora këti, thotë. Pra, ne duhet dali një ambasador, jashtë çdo konturi të ambasadës, si nuk i lejohet, dhe del edhe bërë në të lojtë deklaratës. Kur shqiptarët e dinë shumë mirë, drejtësia blihet. Të dali kush dojë. Qatë dojë, le thotë si të dojë. Unë e kam thënë, edhe prapë e themë, se po këthejme prapë të të kjo e drejtësis, unë e kam thënë dhe e themë, drejtësia, reforma, më mirë themi, që këta duen dhe qënë reformë, nuk është asë më shumë dhe asë më pak se sa veza Kolombit. Mërkosë, unë të falendurë që të kisha sot, misë në kushtërëm. Gjithashtu dhe unë të falendurë për ftesin që më bëtë për këtë ditë, vërtet që është dita më e madhe dhe dita më simbol e rrëzimit të komunizmit në Shqipëri, sepse më falë që ta zgjas dhe pak, duhet dalë përsëri tek ajo e 20 shkurtit, kush është simboli 20 shkurtit, po të shofësh në bulevard, kanë marrë një copë beton, edhe thonë është i murit Berlinit dhe kanë vendosur aty. Dhe po t'i pysësh, po mirë, po kjo 20 shkurtit, rrëzimi komunizmit në Shqipëri, qa simboli ka? Nuk ka se dhe simboli. Mua më vjen keqë nuk e ka dhe uroj, në është ta ju vinë mënd të partë në këtë 25 vjetorë, dikush të kujtohet dhe thotë, të bëjmë një gjë për këtë datë, ta kujtojmë këtë datë se është vërtet në data më me simbole e shqiptarëve. Të shpresojmë atë e sotë, Mirkoqë. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte Këmbëshkrim për sot, ishim me Fatmir Mirkoqën, protagonist i viteve 90, bashkë diskutuam lidhje me 20 shkurtin, kush është simbolika e tij, gjithashtu e na solli dhe këndvështrimin për politikën aktuale në Shqipëri. Bashkë, natën mirë, dhe unë ju lë takim sërish në misionin e ardhshëm.